Mirëmbrëma të nderuar shikues të emisionit Uniko. Rikthehemi sërish bashkë në këtë sezon të ri televiziv, me plot histori të reja, po ashtu dhe histori të arshivuara, por të pazbardhura, të cilat do t'i rikthejmë me fakte dhe të dhëna të papublikuara më parë. Nëse keni një histori të pazbardhur, apo ju është bërë padrejtësi në çështje penale që keni, mos hezitoni të na shkruani në numrin e telefonit që e keni këtu poshtë. Sot do trajtojmë historinë e vdekjes së dyshimt dhe të pasbardhur të Sonila Canit, 21 vjeçarja nga fshati Tozhar i Poliçanit, e martuar 4 vite më parë, nënë një fëmije të mitur, e cila u raportua e vdekur nga bashkëshorti Kreshnik Cani, pas ditën e së dielës së 21 marsit 2021 në banesën ku jetonin me qira prej shumë muajsh në Torino të Italisë. Histori që në sezonin e kaluar e kemi trajtuar në 6 episode dhe hetimi i vdekjes së saj vijon të zhvillohet nga prokuroria italiane ende sot që flasim. Një histori nga e cila kemi zbuluar shumë fakte dhe të dhëna tronditse, për të cilat prindrit e viktimës, Sonilës, nuk kishin asnjë informacion. Dy prindër që besonin një realitet jetese të vajzës të ndryshëm nga ai që në të vërtetë jetonte Sonila. Për të dhënat e reja nga kjo histori dhe për të përcjell live dhe reagimet e tyre, ne i kemi të ftuar sërish në studio, Sose dhe Dashnor Nazëm. Mirëmbrëma Dashnor, mirëmbrëma Sose. Mirëmbrëma. Pyetja e parë që kam për ju është, a keni dijeni se ku ndodhet aktualisht Teko me Kreshnikun? Ne nuk dimë gjë. Jo. Nuk dini gjë? Jo, s'dim gjë. Gjatë kësaj kohe, nga qershori deri tani, keni folur me Tekon nëpërmjet sigurisht telefonit Kreshnikut, paktën për të patur këtë komunikim? Po, kemi folur. Keni folur? Po, kemi folur. Dhe çfarë ju ka thënë? Kam ikur për një jetë më të mirë djalit. Në Amerikë? Po, në Amerikë shumë ka thënë. Po, Dashnor, ti ke fol me... Jo, vetëm me çunin ka fol. Me ti s'ke komunikim me Kreshnik? Kemi 10, unë kam 10 ditë që s'kam komunikuar me Çunin. Dhe ti, Sose? 10 ditë jo, po kam një javë të mirë. Që nuk kam folur, i kam shkruar. Po? Çdo ditë, s'ka këtë përgjigje. S'ka këtë përgjigje? Kam dal, jam jashtë, flasim nesër. I kam shkruar çdo ditë, s'ka këtë asnjë lloj përgjigje. Asnjë lloj përgjigje? Jo. Po, ju ka thënë përse ai u largua? Fill pasi mori vesh, do bënim episodin e 6. Atë të udhëtimi që bëm së bashku, atë takim surprizë që ti bëre me Tekon. Dhe me gjithë ato zhvillime që ne patëm në Torino. Ju tha përse u largua, çfarë ndodhi? Po, më ka thënë amiku, tha për një jetë më të mirë për djalin. Po. Edhe unë i thash, për djalin i ke një jetë të mirë se Sonilën time ke futur në dhe. Qa tha? Sonilën tha, nuk e kam vrarë unë. Kush do që te këtë vrarë, i thësh. Unë ty të njo. Ty ta kisha dhe në vajzën. Beso a familjes të ndë. Prindeve të atia. Por... Ti, i thësh. Po? Je shkaktar për gjithë shka të vajzës time që ka arritur të pikë sot. Dhe ti do më japësh llogari mua, i thësh. Për vajzën, për gjithë shka, i thësh.
Sigurisht, pra të jetë që ju mësuat që bënte. Por në episodin e 6, datës 14 qershor, ne ju bëmë dije se 2 ditë para, pra me datën 12 qershor, Kreshniku kishte publikuar në profilin e tij në Facebook se ai ishte larguar nga aeroporti i Milanos në drejtim të Los Angeles në Amerikë. Ndiqni për rikujtes postimin dhe segmentin e shkurtër të mbylljes së puntatës së datës 14 qershor të emisionit Unico. Por në mënyrë serioze dhe profesionale, po atë ditë, ne konfirmuam nga verifikimi paraprak se Kreshniku nuk kishte udhëtuar drejt Amerikës. Por, siç u informuam, ai nuk shfaqej më në banesën me qira ku po qëndronte në Torino, në rrugën Via Pianeca 46. Pra, ky është postimi i cili ka bërë Kreshnik Cani. Mbas 20 vitesh në Itali për shkak të emisionit Unico nga Spartakoka, sot jam duke u larguar me djalin tim të vogël në drejtim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por në mënyrë serioze dhe profesionale, ne konfirmuam nga verifikimi paraprak se Kreshniku nuk kishte vajtur në Amerikë dhe nuk kishte udhëtuar drejt Los Angeles. Dhe siç u informuam, gjithashtu ai nuk po shfaqej në banesën e ti, në Via Pianeca 46 në Torino. Ndiqni këtë foto të datës 12 qershor, rreth orës 11 të paradites, është fotoja e fundit kur Kreshnik Cani është evidentuar poshtë të pisë të ti në Torino, së bashku me Tekun dhe banorët e palatit. Është kjo foto e fundit, dashnor, të paktën që ka qenë nga Torino, që mund të kriohet edhe ideja pak e shumë me vëndin ku ka qenë. Por besueshmëria e informacionit të konfirmuar nga ana jonë, si redaksi emisionit Unico, se Kreshniku nuk ishte udhëtuar drejt Amerikës, u vu në pikë pyetje me njëherë pas përfundimit të transmitimit të emisionit në Klan Plus. Mbrëmjen e së hënës së 14 qershorit, pasi Kreshniku u fut live në Facebook në profilin e ti dhe postoj këtë video të cilën do ta shfaqim. Të lutem dhe me zë. Papa. Beçi poç. Bye-bye. Ku bye-bye? Bye-bye, ke fëvëm së bye-bye? Ja, Teko? Teko? Ke fëvëm së bye-bye? Që shta Spartaku si ishim në Amerikë, ne? Nuk janë nukës, eh? Ti është mingjesë së Spartak. A të keqë mund të menë që me e venë si ajo. Si dhelë pra pas dashit me e venë në Spartakoka. Teko, beqë, bye bye. Teko, bye bye. Thoj që kështë bërë të emisionin të mirë shumë a Spartak, thë. Bravo, thë. Video është postuar me orën e Shqipërisë. Është postuar në orën 23:14. Pra, 23:38 është regjistruar nga ana jonë, nërsa 25 minuta, 23:14 me orën e Shqipërisë dhe ka hyrë live. Është një video që kofondoi shumë besoj dashnor, apo jo? Dhe ju vuri dhe juve në pikpyetje për vërtetësinë e udhëtimit të tij, apo jo? Çfarë menduat në atë moment? Po çfarë menduam? Tani ai ti ashtu po gënjen, po mashtron. Po menduan vërtet se kishte vajtur në Amerikë? Jo. Me këtë pjesën e dritës, pra, dritare që ishte dritë. Jo, si se s'ka qenë Amerikë. Sose, çfarë mendove në atë moment? Për sepse, mua... Kemi folë bashkë, edhe më the, pas ka ikë në Amerikë, diçka e tillë. Për mua... Pas ti emisioni. Për mua, si në Nesonilës, ai nuk bende mirë, pse të ikëta të foto. Apo video. E s'kje pse të ikëte, s'ka pse të fshijet. Ai të ndjerin të drejtën e qupës. Përse duhet ikë? S'ka të tikim, pse të fshijet?
Dhe të gjendur në këto kushte, ne ose u vëmë përballë presionit qytetar për vërtetësinë e konfirmimit ton dhe se pyetja kryesore që lindi mes shikuesve edhe për ju ishte në të vërtetë Kreshniku kishte arritur në Amerikë apo jo. Video rriti besueshmërinë se i vërtet mund kishte ikur në Amerikë. Kjo dhe për faktin se ai prezantonte dritaren ku jashtë kishte ndriçim diellor. Çfarë tregonte se ai ishte zhvendosur në një vend ku perëndimi i diellit ishte më i vonë se në Tiranë dhe në Torino. Por ky shpërqendrim nuk na vuri në asnjë moment ne si staf në dyshime rreth asaj që kishim deklaruar se Kreshniku nuk ndodhej në Amerikë. Ne nuk ju përgjigjëm sfidës së Kreshnikut dhe fjalorit të tij të papërshtatshëm që përdori për të bindur dhe opinionin publik sa i ndodhej vërtet në Amerikë. Madje duke përdoru në këtë rast dhe djalin e mitur. Kreshnik, ne nuk kemi asnjë betejë dhe asnjë sfidë me ty personalisht. Sfida jone e përditshme dhe e përjafshme është raporti me të vërtetën dhe me mbrojtjen e të drejtave të njerëzit dhe viktimave të një vepre penale. Ne nuk do replikojmë me ty dhe nuk është qëllimi ynë të merremi me ty. Ne duam që ti edhe vonë ti bashkohesh kauzës për të zbardhur të vërtetën. Kush e vrau nënën e Tekos? Kush e vrau bijën e Soses dhe dashnorit? Nuk është vonë që ti ti bashkohesh kësaj kauze dhe të ndihmosh për të zbardhur realisht të vërtetën. Brenda fare pak ditësh, Sose, fal dhe ndihmës së pakursyer dhe të shkëlqyer në bashkëpunim me avokaten Esmeralda Elmazi, avokate që përfaqëson tashmë interesat tuaja si prindër në Itali, të cilën Esmeralda gjej rastin ta falenderoj për punën dhe mbështetjen që ju ka dhënë. Deri tani dhe ne falenderojmë shumë. Por themësisht puna që ka bërë deri më sot për drejtën e Sonilës që ti dali. Ne, siç e theksova, brenda pak ditësh mësuam lokalitetin e vërtet Kreshnikut ku ai po qëndronte së bashku me Tekun. Në ndihmë për të konfirmuar vendodhjen e Kreshnikut na kanë ardhur dhe 10 qytetar shqiptar emigrant jashtë Shqipërisë, të cilët të solidarizuar me dhimbjen e familjes Sonilës, sollën informacione të tjera plotësuese por të vlefshme. Gjatë kësaj kohe, pra juve dashnor dhe Sose nuk ju ka deklaruar për vendodhjen e tij, për vendin jo. Se ku ai ndodhej apo jo? Jo. Jo, as mua ka treguar asnjëherë. Fare, megjithëse jo. Ju keni pyetur. Jo. Konfirmimi zyrtar në disa burime ishte që Kreshniku nuk kishte udhëtuar drejt Amerikës, por ai kishte udhëtuar pikërisht drejt Islandës. Ai ka udhëtuar drejt Islandës dhe nga aty ka postuar dhe këtë video, të cilën vuri më dyshje shumë persona dhe ju si familjar dhe një pjesë të madhe të opinionit publik për vendodhjen e tij të vërtetë. Pra, ai ka postuar dhe foto në kënde të ndryshme të Tekos, duke u treguar i kujdesshëm për të mos pasqyruar realisht ndonjë element të vlefshëm i cili mund të ndihmonte për të identifikuar vendodhjen e tij. Pra, Kreshniku të dashur qytetar kishte gënjur dhe ka gënjur. Arsyen e di vetëm ai. Shpjegimet mund t'i jap më mirë vetëm ai. Siç mësuam, Kreshnikcani sapo kishte zbritur në Islandë, kishte kërkuar me një herë azil, se i poj kërcënohej jeta. Ai ishte vendosur nga autoritetet islandeze 24 kilometra larg kryeqytetit Reykjavik të Islandës. Ai ishte vendosur në një nga qendrat e pritjes të azil kërkuesve, Hafnar Fjordur. Dhe ka lëvizur gjatë kësaj kohe dhe në Fjordur. Pra, është ky lokaliteti ku ka qëndruar Kreshniku. Autoritetet e mirëqenies në zonën e Hafnar Fjordur, zonë ku vendos Kreshniku së bashku me djalin, ofrojnë shërbim për azil kërkuesit dhe kryqi kuq islandez
u siguron atyre ndihmë ligjore në lidhje me kërkesën e tyre për azil, për shkak se Kreshniku kishte deklaruar pamundësi financiare për mirëmbajtjen e tij dhe të Tekos gjatë shqyrtimit të çështjes. Kreshnikut ju garantua strehim, ushqim dhe shërbime të tjera bazë. Kreshnik Cani me pasaportën shqiptare prezantuar autoriteteve islandeze ka kërkuar statusin e azilantit si refugjat. Për ta kuptuar, sipas dispozitave të ligjit për të huaj të shtetit Islandës, i cili pasqyron dhe konventën e OKB-s për refugjatët, persona që janë subjekt i persekutimit në vendin e tyre ose përballen me rrezikun e dënimit kapital, torturës dhe trajtimit ose dënimit çnjerëzor ose poshtërues, kanë të drejtën e azilit si refugjat në Islandë. Kjo është një foto e Kreshnik Canit në Islandë me datën 19 gusht 2021, ku është me karrocë me djalin e mitur. Sose. Pra këtu kuptojmë edhe pse ishin të veshur me gjata. Tani do kërkojë historinë për veten e tij, për djalin. Thoni që në Putin 10 ai. Kush e kërcënon se? Se di. Kush e përndjek? Ai e di, unë zgjë. Ai di si ka patur punët, me se është marr, çfarë ka bër. I di Kreshniku, unë zgjë. Një prej shqiptarëve që kishte parë Kreshnikun atje, dashnor. Na shkruan se Kreshniku, teksti është, Kreshniku ndodhet në Islandë. E kemi takuar në Hafnarfjordur tek stacioni i autobuzit dhe ka qenë së bashku me Tekon. Fëmia, prap Teko, kërkonte nënën e ti. Dhe thriste mami, mami thriste. Është një foto e datës? Për atë e lumë të uri, mami është, a qoj Kreshniku, jo në Islandë. Ku të dojë vunë botës, a qoj? Lumë të uri, si e nëna nuk ka me. Ko të të Kreshniku që ndaj gjej lumë të uri në qunit? Kreshniku po të ishe në ta, e mbante dhe familjen të regu, e kishte dhe sonilën sot. E futin edhe, e ka futur dhe nesi prindë përse gjalli. Dashno. Pra zbulim ku ka qenë realisht Kreshniku. Po tani thim unë këtu për i marrë vesh. Se ku ka qenë ai. Ai diçka fshihet në këtë mes, përderisa është mangët në Italia, ka ikur atje në Islandë. Deklaroi se kishte ikur në Amerikë. Diçka fshihet në këtë mes. Ai po tjetë i drejtë dhe i pastër. Të rrisë, s'ka pëse fshihet. Neve nuk... Ne dua vetëm drejtësi. Duam drejtësi nga populli shqiptar dhe nga populli italian. Kalojmë pak tek Sunsetit, tek harta për të kuptuar realisht dhe një nga vërtetimet që bëmë ne. Pra, perëndimi i diellit në Islandë në datën 14 qershor ka qenë në orën 23:58 minuta. Në orën kur është futur me orën e Shqipërisë 23:14 minuta, ora në Islandë kur ka bërë video live-in ka qenë 21:14 minuta. Pra në Islandë nuk kishte perënduar ende dielli. Dhe sikur dhe kjo sqaron më së miri dhe pjesën e orës. Ndërsa në Torino, perëndimi i diellit ka qenë orën 21:17 minuta. Ishte ajo video që konfundoi shumë opinionin publik dhe ju për të thënë vërtet Kreshniku paska ikur drejt Amerikës. Një nga arsyet e tjera pse nuk mund të largohej nga Amerika ishte edhe fakti që vendet e Bashkimit Evropian nuk kishin të lejuara nga autoritetet amerikane të lëvisnin të lirë. Por kemi sërish zhvillime të tjera në këtë histori dhe nuk ndalohemi këtu. Një zhvillim i papritur në ditët e para të shtatorit, kolegja jon Aida Topalli na vuri në dieni të një informacioni, një informacion i cili ka një zhvillim të papritur. Ndiqeni materiali. Sabo
kemi marrë një informacion që Kreshniku kanë pritur në Rinas tani dhe është kthyer nga Islanda, e kanë kthyer autoritetet islandeze. Më shumë informacion nuk kemi rreth arsyes. Informacioni paraprak është që e kanë deportuar. Por ne po shkojmë në Rinas me shpresën që mos e takojmë aty. Kreshnik Cani, bashkëshorti të ndjerës Sonila Cani, e cila u gjetë vdekur në banesën e saj në Torino të Italisë, ka ardhur në Shqipëri. Pak ditë më parë, Kreshnik Cani ka mbërritur në mesnatë në aeroportin e Rinasit përmes një udhëtimi nga Frankfurti. Ai ishte së bashku me djalin e vogël Tekon, si dhe i shoqëruar nga policë islandez, të cilët e dërguan në Shqipëri. Kreshnik Cani kishte udhëtuar nga Torino drejt Islandës duke kërkuar azil politik. Pas transmetimit të sërisë së emisioneve Kush e vrau Sonilën, por pas disa ditësh qëndrimi aty, autoritetet islandeze i refuzuan azilin 37 vjeçarit, duke kthyer deportiv në Shqipëri. Jo vetëm kaq, por mësohet se Islanda i ka ndaluar hyrjen në vend Kreshnik Canit për 2 vite. Kreshnik Cani ka mbërritur në Rinas në ditët e para të këtij shtatori në mesnatë, nga Frankfurti së bashku me Tekon dhe i shoqëruar nga policë islandez. Është një zhvillim i papritur. Pra, dashnor, Kreshniku sot është në Shqipëri. Sose, autoritetet islandeze i konfirmim zyrtar dhe sipas informacioneve që arritëm më vonë, pas të informacioni para prak të siguronim, na u konfirmua se Kreshnik Tekit Cani, 37 vjeç, është kthyer deportiv nga Islanda së bashku me të birin, ku kishte vajtur për arsye azili. Si ju duket kjo informacion që po mësoni? Te fasë e ditshme. Se dim. Telefoni s'më ka hapur, s'më ka thënë gjë, pse të fshihet? Prandaj korrespondon dhe kjo periudha që ka pse të fshihet ai. Më thotë që kam parë. Ai po losmi. Pra, mos... autoritetet islandeze nuk e kanë çuar as në Itali, e kanë sjellë në Shqipëri. Të paktën të tregohet i drejt. Herdi i Shqipëri, herdi. Unë i kam shkuar të pa fund për çunin e kanë pyetur. Me Sonilën u tadh, e shfryzoi, i bëri çfarë i do dhe e futin edhe. Po të paktën mos tallë dhe me prindit e Sonilës. Se është gjëna, jemi të drejt, nuk kemi besuar. Dashnor, një nga ne nuk kemi punë për asnjë gjë, ne dam drejtsinë e çupës. Qof Shqipëri, qof në Itali, kudo të jetë. Po pra, një nga gjërat që ti deklaronte edhe në Torino kur vaje merrën dytë është se mua më kërcënohet jeta në Shqipëri, mua mund të më vrasin njerëzit e Sonilës, mund të më vrasin grupi tjetër. S'kam se të vras. Ai të thotë të vërtetën, ja si kam shkuar me Sonilën. Ja si kam kaluar. Të paktën pse të na fshihet? S'kam se të fshihet. Në telefoni thot, ja, biseda që kanë folur, kam shkuar me Solin, kam bërë një jetë normale. Kreshniku që ka bërë gabimin e tia, pjesëllaj që ti përgjigjet vetë. Unë do atë drejtën e qupës time. Ska pëse të fshjetë Kreshniku, pëse të fshjetë Kreshniku? Dhe shtonë. Unë fola dhe më parë... Pra i ka frikë nga mund një nga rësujet, ndoshta pëse nuk përgjigjet më është se ka frikë një akmarje nga ju. Ska sepse të fshihet ai, ai po tjeti drejt edhe ja shodhe t'i japi logari për ato që ka bërë. Unë nuk ja fal. Nuk ja fal në që kuptim? Drejtsin të më gjej... Ju e kërkoni nga autoritetet, besoj? Po. Qovë sa jeshi pa fajshem, të zbuloj kush më vrau qupëm. Ai dit diçka. Ne në këtë emision nuk e kemi akuzuar asnjëherë drejt për drejt Kreshnik Canin dhe as nuk kemi ndërmend të marrim rolin e akuzës. Ka sepse fshihet ai. Nuk ka sepse fshihet. Por në qoftë se ai është i drejtë, nuk ka sepse fshihet. Edhe kujtose kanë kërcënuar. Çupën. Kush e kërcënoi? Për çfarë ka kërcënuar? Me çfarë rrugë kishte futur çupën? Dhe pse e futi rrugën çup? Asnjë nenë që janë në botë me një fëmijë të vogël, ta pranoja të punë me dëshirë dhe të punoj në rrugë. Kur? Kur nuk e bende Sonila këtë gjatë t'il? Edhe ka futu Kreshniku. A ka qenë në strunin e Kreshnikut. Sa Kreshniku jenë e kokën e futi qupën edhe.
Unë të drejtën e çupës e dua dhe nuk ja fal askujt. Dej, tek e vllati im, unë nuk ja fal askujt. Kushdo që të jetë. Ka shumë pikë pyetje. Por nga ana tjetër, dashnor është mësuar se dhe konfirmuar zyrtarisht se Islanda i ka ndaluar kreshnikut hyrjen për 2 vite në këtë shtet. Arsye nuk e dim ende përse ka ndodhur kjo. Nuk di fare as në Islam ku ka qenë asgjë. Vetëm me janë telefon, i shkruaja, më nxirrte djalin flisja. Aty i kanë dhënë dhe strehim, aty i kanë dhënë edhe ushqim. Nuk më ka dhënë që ku ishte. Vetëm kaq më tha do i kam iku ta për një jetë më të mirë djalit. Edhe unë i kam thënë për një jetë më të mirë djalit do i kishte nisë. Vajzën më ke futur në dhjetë tash. Edhe do sigurisht jetën tënde. Ju siç më keni puhuar edhe më përpara, doni që këtë çështje, pavarësisht dhimbjes që keni apo jo sose, apo jo dashnor, ta ndiqni ligjërisht, vetëm ligjërisht këtë gjë, apo jo? Ne sa të kemi jetën una, edhe dashnori unë nuk do ta lë. Të drejtën e çupës unë do ta nxjerr. Dashnor, është një nga gjërat që më the dhe pak më përpara më the. Unë këtë çështje, megjithëse është e rëndë dhe për këtë do që e ndjek, më the që doje ta ndiqje vetëm me autoritetet shqiptare, italiane. Po. Do i qëndrosh kësaj deri në fund? Deri në fund. Unë do doja që të shkëputeshim për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe të rikthehemi për pjesën e dytë. Do kalojmë në një pikë tjetër të emisionit. Sose, unë të kam pyetur dhe do doja të pyet ju pyesërisht dhe sose të dashnuar. A vuante nga ndonjë sëmundje Sonila? Jo. Kur? As vuante, as në depresion. A ju kishte shfaqur vajza ndonjë ankesë për ndonjë sëmundje shëndetësore? Jo. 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 Kur? Në një bisedë transkriptuar dhe me audio të cilën do e ndjekim së bashku tani, Kreshnik Cani ndryshe nga çfarë ka pranuar në fillim dhe ndryshe çfarë keni pranuar dhe ju, që zvuante nga një sëmundje, për herë të parë konfirmon se Sonila një ditë para se sa të gjendej e vdekur është ndjerë keq dhe ka qenë shumë sëmur. Madje si pas kreshnikut, ai ka njoftuar dhe ambulancën në 2 episode të ndryshme. Para se sa kalojmë aty, do doja vetëm pak hartën e telefonatës ku tregon thirrje telefonike të kreshnikut që provojnë që ai ka njoftuar 118-ën. Është me 20 mars 22:50, 22:01. Është një telefonatë e parë që është bërë 2 minuta 27 sekonda dhe është një telefonatë e dytë 56 minuta më vonë, 50 sekonda që është bërë për para se sa, dhe më thënë, është bërë një ditë para ngjarjes. Dhe janë dy telefonatat e tjera, 16:53 dhe 17:09 të datës 21 mars, që sinjalizojnë pjesën e gjetjes vdekur. Të ndjekim materialin dhe rikthehemi sërish në studio. Sonila, mos ka qenë shtatë zënë? Ne kërkoni mërë, ne kërkoni fëmi tjetërë. Eshte vërtetë, por kërkoni fëmi tjetërë, po nuk e di se ishte shtatë zënë apo jo. Ne kërkoni, fatikisht fëmi tjetërë.
Jo, pyetja është tani e di dhe këtë gjë, unë dikush më ka thënë këtë gjë mua. E kam dëgjuar edhe këtë që vjaç, po vetë këtë pyetje më ka thënë Leonardi ku kam qenë herën e fundit që më thoshte që ka prirur, ka bër, andaj këtë ka thënë dashin në Shqipëri që ishte sa zak. Kto janë fjalët e mia fatike që kanë thënë djatit, familjes dashin. I kanë thënë që ajo do kam mundi do dalë në 7 zan, por mohabetin sepse ne kërkonin fëmijë, kërkonin të dy fëmijë. Po mirë. Ne shikojmë autopsinë dhe analizën, po këtë që është 7 zan do dalë ajo gjë, më mirë mendje se kujt, nëse është 7 zan ose nëse me hekista, nuk e di. Jo, ajo po fakti që ajo ka qenë dhe smur apo jo. Ditët e fundit. Një ditë më përpara e burrit mori i kishte si të ftohtë, të keq fare, se u mora ambulancë një ditë më përpara. Na, këtë se di unë. Prit ambulancë të vijë, prit të vijë ambulancë. Po tani unë kam mendje unë do të parta ti di se unë jam në gjendje të flas, ti bëj mendje të tjera perfekt që jo. Jo. Nuk mbaj mendje asu me gjë çfarë bëhet. Po mirë. Edhe një pyetje tjetër, jo më jo. Tani për punën se të bëj. Jo, unë kam një arkit shumë të madh në trupe, edhe ti nuk do të përgjigje me unë apo. E kuptova. Edhe sa do të bëj tani tutje për zotë, të jap numrin e kontaktos drejt për të në avokatin ditën, thonë çfarë bëj me. Unë të çaksha për të folur ti thash të gjitha. Jo, po flasim për tani, po flasim për një pistë të re, po flasim për një shtatzani të mundshme që ajo mund të ketë pirë kohë, pra, po këtë për tani se për nadel një gjë e re, se... Qa mund të ketë pirë, Mund të ketë pirë kohë, pra, për mos të mbajtur dhe ka pasur gjak derdje me ditë të tëra. Edhe pasaj i pje që të ka vrarë vjetën, apo jo? Jo, nuk e di, jo, nuk e di që ka ndodhë. Ja dhe e zem që fëse i ka të bërë gjera. Ore po them, njeriu. Po jo, ajo buris special fare. Ajo është vërtet që ka pasur ato probleme. Po, po. Por nuk ishte më aq të shqetësuar sepse nuk ne fatikisht kërkonin fëmijë. Kërkonin një fëmijë tjetër tani, prandaj donin mendim edhe virra këtë, se më unë diçka se më apo. Jo, o Krishnik. Doja të vajzër, ajo më donte mua. Po që ju e donit njëri tjetrin. Në rrugë, ore. Ore që ju e donit njëri tjetrin, kjo e pohohet nga gjithë palët, pohohet nga sosja, pohohet nga nëna jote, pohohet nga dashnori që ti shkon. Po, s'kam nevojë fare të pyes asnjë njeri, unë i di shumë që s'kam kaluar me atë vajzë. Çështja është, mos e pranoj fort njerëzit e vërtetë ason, çdo njeri flet sipas vetes vetër. Siç e mendon. Kush e kush të gjithë aty për shembull çka ke marrë ti, çka do marrësh në intervistë, nuk e di çka do marrësh ata njerëz janë unë për ata njerëz, pas jam negativ, do flasin keq për mua. Aq do populli dhe ju ti më mbyllët portat e Shqipërisë, mos vitet me Shqipërinë. Kështu thon gjithë. Edhe pala, edhe pala tjetër kështu thot. Unë nuk shikoj dot të ardhmen, nuk shikoj dot më futuro, asnjë metër më parë nuk shikoj dot më. Po e di fare s'pastaj. O Krishnik, e shiko të ardhmen ti se ti je gjallë vëlla, Sonila ka vdekë, kupton? E shiko se do të dali, do të mos mendë njerëzit tani që thaj doja ta çuk vetë varet unë veten tani, kshu i bie. Po jo mos se do të varesh veten. Po pse do të varesh veten? Po jo mos po detyron asnjëri. Njerëzit e mi nuk e dinin të vërtetë çfarë bëja, edhe këta ignorantë nuk e dinin më të mend se çfarë bën njerëzit të vërtetë. Ajo dilet e rrugë aty, por nuk është ashtu siç mendon njerëzit tërë, që përfitojnë homit me çubisha dhe punë. Do të dërgojë tani faqen e kompleta shkoj në Moskarosa. Po më hapu zonë përfitoj në ajo çubi, mos nuk është e vërtetë. U ka pasur lek të papar, nuk i bën dot kurrë ato lek. O Krishnik, një gjë është e sigurt se po flasim hapur. Sonila ka vdekur për vendin e punës. Ka vdekur për vendin e punës, ja kanë bërë çupa te vet, ja kanë bërë ato shoqet që ishin aty gjasme shoqe, Virgolete shoqe. Ato ja kanë tani me Leonardin edhe këta të tjerë kanë ato lojë. A ekziston mundësia që Sonila të jetë vetvrar? Jo, për mua jo. Për mua jo, Allah, nuk e pranojnë gjallë botë një. Ti që se i interesuar, a ke marrë një adopsi, pëse s'merë telefonat ati, pëse nuk merë, nuk e di unë, jutim, ma me mene se o më klirë është i me zdo njëri, o s'klirë. Jam lidhur unë. Nuk ka dyshime tani se po më thoni që ka vrar vjetë. Unë gjela i shokuar Filip sepse u blokua komplet shnen gjitha në të mënyrë. Qa, u i fundi botës për mua. Më kupton, tani, kur mua më mungon i gjera në shpi.
E jo, unë shpët... Më falë, këtë të njëzit që thërë, ka marë lekt, ka ben lekt. Unë lekt i kësha të dorë, i mire kurtoja. Ajë nuk më thështë njëri jo, më prasigja. Edhe unë nuk i thështë asë njëri jo. Unë e luja vetë, e luja vetë të qupërë. Do t'i lëni këto mua bjetë, se nuk e shkëshuarë. Ka kështë shenja, që shikë përta bërë të shenja. Unë po pyes për një variant që po qarkullon që nga dita e parë. Varianti i parë është vetë vrasja, apo jo? Këtu e di vetëm autopsia dhe ekspertiza që ka ardhur. Autopsia, pra, autopsia. Vetëm ai e di se çka ka ndodhur. Tani, përdesa ka vënë kjo, çai thon, autopsia, se autopsia ka dalë fatikisht. Përdesa ka vënë te duart e prokurorit. Një ditë çka ka që shkon, apo jo, qysh mendon? Sepse po t'ishte vetë vrarë, do të kisha marrë një kopje thjeshtu. Dashtor, kjo variant i shtatë zanjës, qëfar është kjo variant? Që mund të këtë qënë variant, a i thaj, e kam nxjerë unë ta si hipotezë, që mund të këtë qënë shtatë zën, dhe që i kam vënë djeni dhe familjarë dhe sënjës, që ka qënë sënë. Quba me më ka patu komunikimet për diqme, dy e në ditë dhe asë njësë në kështë dhe një. Farë. Për të, osë më tha mua, ku që gjithoshte, dhe i thoshe babajt, kështë ta fshinte mua, jo, që ose do ishte, jo. Po kërkonin një fëmija ta? Jo, asë njërës më kishtë të. Po ju e dëgjuat vetë? Po leqa të Krishniku, tani Krishniku më të flasin shumë gjera. Se e ka ikur, s'flet, s'ngrijet me ati ku e ka qërë Krishniku. Për mua ati e të qupër në dhejtë më ka fudu Krishniku. Për desa me ka nëzirë në rrugët, Krishniku dhe mbaj përgjithsi. Se nuk nëzirët në rrugë një nene. Me një fëmi të vogën, që se e ka dashë vërtet. Por donin të... Të bëni me fëmijë të dy, sepse pikërisht dhe për këtë arsye donin t'ju merrin dhe ju vendi. Jo, mua më tha të vishnim bashkë djalin. Qose nuk do vish ti, do t'i them asaj kushurirës që kemi në Berat. Nuk më ka thënë çu pasnjëherë që mami unë nuk kërkoi fëmijë, do bëj fëmijë. Po sumur ka qenë? Jo, asnjëherë. Pra i ditë përpara të kishte njoftuar ty në natën e fundit që kishte njoftuar ambulancën? Jo, nuk më tha çupa. Sepse Krishniku ka nisur dhe prinsin. Pa çupas më tha, as për hiqë smur, as për ambulancën, as që ka u numër çelsat. Se të më fshinë që pa më këtë gjera? Një nenë, pra, një bi... Pra, ty të thoshte shumë gjera të tjera? Një nenë, një bi, shprej, shumë gjera. Jo. Po të gjera të tjera të thoshte? Gjera të tjera, të tjera një ka tjela... qërë muaj, ku je, po punoj në hotel, pas truse. Erda në shpi, jam e lodhur, plise, ku gatuan dhe në shpi, me djali, gjithë shka. Po jo, që kështë nëzirë në rrugët Krishniku. O, dëshënër, të ka vëndje një Krishniku se vajza mund ke qenë dhe shtatë zënë? Jo. Po thot, e përmend, ja kam thënë dashnë. Muaj më ka thënë vetëm kur çupa kishte ndërruar jetën në Itali që vajta po? Më. Çfarë ju tha? Po. Më tha që ajo tha ishte edhe shtatzanin e prisin fëmijët. Po ti sot po më thoi thash unë? Kur vajte ti atje? Kur vajta unë në Itali. Si të tha? Prisim një fëmijë thënë. Ishte shtatzën. Po kështu thë, kështu siç më tha ai tani. Shi fakti i pa ku çupa kishte ndërruar jetën. Se na çupa unë s'ka dëgjuar gjëna goja çupa. Po ne po kur humbi çupa jetën i morën vesh të gjitha. Po besoj autopsia do ta nxjerrë edhe këtë pjesë. Po këto janë lojrat e Krishnikut. Po që kishte qenë smur një ditë më përpara, kishte thënë dashnorën në Itali? Këtë jo. Nuk ta kishte thënë. Do doja që dashnor të ndjekësh dhe një material tjetër, sepse kemi një telefonat tjetër ku ai ju akuzon drejt për drejt juve personalisht. Është një telefonat e datës 26 maj. Ndiqeni. Dashnori grotë krokodili, ti mbase nuk ti gjaf, pse të foli ai që e ka kapur atë. Dashin atë, atë fat tregoj dash. Atë që ka kapur çamollarët. Si e kanë kapë që mëllarë? Ata ka treguar. Për mendimi ti me i ka marrë lega i bufi, nëre, për të mbjullu qenstje, nëre. I bem dhe ju kundra një... Po së është normale, më si mund marrës lega për fëmijën, më dhe, qa thua? Ata e marrin, a i e mi, jo ata, a i e që një randore, nuk e një fëmijë zja të arë. Të marrës lega për vdekin, për të marrës lega për vdekin e gotës... Po të kisha unë, po të kisha unë a shpë... Edhe po të kisha lekë, ti thosha ti dash, 90 njerëz dhe lërja ata gazetarët mi janë, ti s'kishe për të arritur kur të vjen atë shtëpi. Po unë nuk jam ashtu se u dua unë më shumë se ata. Po shitet fëmia për 10.000 euro. Ata e shese, ai e shet, jo ata se më vi kish prapë të thosë. Ai e detyron dhe sot që flisë ashtu. Më më tregoj mua, o. Po sa normale ta mendosh mua për 10.000. Ai e bën dhe ka frikë si qeni nga ata çamollarët. Ai për mendimin tim ka marrë lekë. Ke marr lekë. Dashnor është një akuzë rënd që bëhet, pra jeni takuar me palën tjetër dhe a i thot keni marrë lekë që të bëni kundra Krishnikut, mund të shitet vajza për 10.000 euro? Unë jo për 10.000 euro, po për
mira ajero, nuk është e zevlatin. A i po tjetë burë, tjetë i ndërgjeshëm, të vitë balafaqohet tu me mua. Edhe me personi që më ka dhe në lekë mua. Me qenë se paskarën në Shqipëri. Jeni gati të balafaqohet me Kreshnikun këtu? Kur a i është ka që i vendosur, letë vi këtu e t'japi logarimat, me gjej mua atë një personi që më ka dhe në 10.000 euro. Ma tja i thot, po t'isha kaq i aftë, du t'ja kisha dhënë unë 10.000 euro dhe ju s'do t'kishe qasë në atë shtëpit. Por unë e doja vajzën pra ndaj se bëra këtë gjithë. Se thot a i t'anit? Qysh, e do në vajzën e po në rrugë pëse në zirte? Pësha shfryzojaj, vajzën? A i thot ka dalë në dëshirë. Shfryzim vete, e kam vrarë thot a i shoqet për punë prona. Unë e kështem për grua, e kështem për familjet të regu. Që është kjo? Këta s'ja falë kur? Kur? Nuk ja falë unë, si ne në njërë, unë nuk ja falë Kreshnik Canit. Pra të qupu që me ka shfryzuar në rrugët. Kur? Sa t'jemi gjallë? A i për të tëra këto që për bëndë, do japi logari dhe i mjesë, o nuk e le deri në vdekje. Nuk e le, do t'a kthej dhe gurin e fundit. Nuk e le deri në vdekje vetën për këto budalije që për bëndë. Po t'jeti ndërgjeshëm dhe i pastër, të viti japi logari, si që e mjeve këtu, në uran jush, të viti dhe a i ti. E të zbali dhe vërtet në qupës. Po t'jeti ndërgjeshëm dhe i pastër. Ta zbuloj, vari vetën qupa, e vrau a ia, e vrau shokte atia, të viti japi logari. Se ne jemi rezervuar pak për këto informacion. E do t'ja tregoj ju masa ato 10.000 euro apo 20.000 euro që a tregoj na i, ja do budalikit e tia. Por a i mbron sosën, thot në vjekeq për sosën se dashnori të në të marrë. A i ashtu i ka pasu t'i peat nabe, ashtu i ka pasu me mbagjit peat nabe mbaj se unë po kote fundit po i zbuloja budalikit që bënda i di. A i thoshte edhe dashnori e dinte që unë kisha aktivitet prostitucioni dhe shqitje drogën në Itali. Kishtot a i di? Po të vikë tua i di? Dia dhe faktin që e dinte dashnori se unë bëja dhe trafik droge, bëja dhe pjesën tjetër. Po, po. A di e dinte më përpara. Tha që dhe njëra, a i mund të thorë gjithë shka, po unë nuk di asë dhe një gjë. A i letë bende që a donë dhe me dhe tia. Letë tanë. Unë kote të fundit për e shikoja që a i mjerësh me budalike. Vajzën s'kjë të nështë dhe më manë më shvizon dhe i. So se dhe atje ju deklaroj se ju ka sjell lek gjdo javë. Shto java. Ma dje një nga gjyra që a i kërkonte ishte të publikoj kjo faturë, e ka publikuar dhe në komente në rrede sociale, është kur ju ka dërguar juve, dashtor, 971 euro. Po, ato mi lek mi kishte borç mua për të në dhe. Si ti kishte borç? A dhe i kim bashkë të dy tani aty të Tiranë, të jeshtë edhe unë, ti nxjerim ato. Pra. Edhe ja kam dërguar unë më për para se ti dërgonte a i ti. Ja kam dërguar unë nge në keq për lek dhe ja dërgoha unë, ja kam pjodur unë. Tek jeseri unë në poli çantë. Më ka njësur lekët. Po mund në ndimosh pak me çantën të lutëm, ne asilësh. Me çantën, japin çantën atire, është fletë atje që. Ja ka dërguar unë ato lekë, më për para dhe aji pasën dhe mi ka dërguar mua lekë. Jo, ja për javë. Ka dërguar njërë në muajt. Aji e ta tha dhe aty, kam dërguar javë për javë. Ka dërguar ato 10 muaj që kam bajtu vetëm djalin. Që është e është? Ne mire, që çantë. Pra, ti sjarojmë të gjitha pikpyetjet. Ti sjarojmë të gjitha pikpyetjet dhe të përballemi me të gjitha. Sepse kjo histori më shumë se asgjë tjetër kërkon që të kemi transparencë të plotë. Ka dërguar çupa. Ja dhe kjo, na 200 ku kam ikur Ali Postivan, na 100 euro në muaj, 300 euro në fund që kam bërë lavatricën. Fundit të dhjetorit. Në fillimin e nëntorit dhjetor ka qenë diçka e tillë. Sonila Cani, dërguese. 200 euro, 100 euro, 100 euro, 200 euro, 100 euro, 100 euro, 300 euro. 300 euro i ka dërguar. Kjo janë për cilin vit? Për vitin 2020 që ka mbajtur çunin 10 muaj. Kaq. Po. Po Kreshniku nga emri ti u ka dërguar? Kreshniku një herë ja ty është vetëm emri Kreshnikut një herë. Po Kreshnik Cani është një herë. Një herë 100 euro. Mos thotë Kreshniku javë për javë, po një herë në muaj se nuk ka hato tasha unë. Djersa na sa çupës. Që kam shpatë dhe u atë. Janë gjëra që vërtetohen. Ja, me 4 maj 2020, me 25 maj 2020, me 25 qershor 2020, 20 korrik 2020, 17 gusht 2020, 2 nëntor 2020 dhe 10 nëntor 2020. Po, atre kam lela vatë që në ka tërkuat që pa 300 euro. 300 euro. Po, 3 muajt e tira i kam marrë në minigram që ka tërkuat 100 euro. Kreshniku. Tani ku është e vërteta? Që ai pas ka dërguar lek jam. Në total janë 1100 euro. Po. Në total për 2020. Po, për 7 muaj. Sipas dhënave që thot ai, ku është e vërteta këtu që ai ka dërguar lek jam. Ka dhe faturën tjetër që ju thot juve që ju kam
i kam dërguar 971 euro. Shumë i ka dërguar 971 euro, do të edhe këtë vetë nxjerrin ato 1000 euro që e ka nisur Krishnikut. Unë ja u bëra këto pyetje për të qenë me të gjitha transparent. Pavarësisht do ta përsërisim. Pavarësisht se çfarë ka bërë Sonila në rrugë, asgjë nuk e justifikon vdekjen e saj. Dhe do duhet ta rithemi shpeshherë. Pavarësisht punës që ka bërë, pavarësisht se si ajo është përfshirë në këtë punë, duke qenë dhe bashkëshortja e Krishnikut, nuk justifikohet vdekja saj. Ne kemi ngritur disa pikpyetje të tjera, nisur nga rasti, dhe nisur nga zhvillimet që i kemi ndjekur që nga muaj prill. Pikpyetja parë, kush e vrau Sonilën, që vazhdon të jetë e pasbardhur? Në tre pista hetimi jemi deri tani. Nëse është vetvrarë, cilat ishin arsyet që e kanë shtyrë në një akt të tillë? Ju thoni s'ka pas një arsye për të vetvrarë? Jo, aja nuk ka patur. Në qoftë e ka kërkësenuar Krishniku të delte në punë, aja s'ka dashur me të delte. Varet në pislaqe që ka marrë Krishniku, që ka bërë Krishniku, që a rrugë ka marrë, se ka përbalua dot. Krishniku e shtytus. Që që pa ta këtë betë vetvrasje. Nëse e kanë vrarë pala kundërshtare pra, Krishniku, për cilën arsye duhet ta kryenin? Pra, Krishniku, varet që ka bërë Krishniku, varet që a rrugë e meresh, e kanë vrarë vajzë. Nëse një pjestari familje se ka vrarë, për cilën arsye mund ta ketë kryer krimin? Këto janë 4 pyetjet e para. A është e vërtetë që Sonila vuante nga ndonjë sëmundje? Jo. Ju thoni jo, Krishniku jo. Thot po. Kjo duhet konfirmuar nga autopsia dhe besoj do ta nxjerr. Po. Nëse po, çfarë sëmundje dhe me kë e kishte ndarë këtë shqetësim dhe nëse është vizituar ndonjëherë në spital, në Itali apo në Poliçan? Paktën kur ishte në periudhën e fundit e kju, kishte shqetësim? Po, asnjëherë në spital s'ka qenë në Shqipëri. Edhe duhet të shtoni edhe pyetjen, a ka qenë shtatë zënë apo jo, sepse dashnorit na del një gjë e re që i pas ka deklaruar vajza mund të ketë qenë shtatë zënë. Ka thënë Krishniku pas vdekjes së gocës. Mbasi çuba kishte ndërruar jetë kur vajta unë për ta tërhequr trupin e çupës tuti, atëherë më ka thënë zotria mua. Më ka thënë Krishniku. Ajo s'flisë ngrisht më thotë. Ma çupas më ka thënë që këto janë mashtrimet e atij zotris. Përse u telefonua ambulanca dhe çfarë u bisedua me 118-ën urgjencë një ditë para vdekjes së Sonilës dhe përse ambulanca nuk mbërriti me data 20 mars në Via Pjaneca 46 pas telefonatës dytë. Prishniku t'japin të takthek të përgjigje për lokari, unë atit kam folur me qupën, tre ditë ka qatë qupën shpiku, kam folur ditë për ditë dhe në darket. Edhe në darket ke folur? Edhe në darket kam folur me kotën. Në darken e një ditë për para. Një ditë për para. Po, kam folur. Dhe s'ka patur shqetësim? Po, asë një qikë. Unë besoj se kjo telefonat do duhet tjetë e regjistruar nga autoritetet italiane dhe do... Dhe besoj që mund të zbardhet lehtësisht se çfarë është biseduar në këtë telefonat dhe çfarë simptoma ka shfaqur nëse ka patur një ankesë për Sonilën. Pyetja 8 është çfarë e shqetësonte Sonilën ditët e fundit të jetës së saj? Kush po e kërcënonte Sonilën? Kush po i bënte presion? Nga kush kishte frikë? Kush po e shantazhonte? Cilat ishin marrëdhëniet e saj me ish shoqet dhe shokët të cilët ja kishte prezantuar Krishniku? Përse marrëdhëniet e tyre mes dy çifteve që bënin të njëjtën punë ishin të agravuara? Cilat ishin marrëdhëniet e vërteta mes Krishnikut dhe Sonilës ditët e fundit para ngjarjes? Është një pikpyetje shumë e madhe, sepse ç'a ndodh? Krishniku thotë kemi patur marrëdhënie shumë të mira. Ju thoni ka patur marrëdhënie shumë të mira. Edhe ju thoni ka patur marrëdhënie shumë të mira. Pyetja është përse edhe pa praninë e medias. Vetëm ju t'ju tregonte se si shkonte në ato tabulate telefonike, ato biseda WhatsApp-i, përse nuk e u tregoi? Tu i tregonte për desa i ka shkuar me Sonilën. Ka shkuar mirë, thot, ai po ka shkuar mirë. Pyetje. Por desa ne ku vitet e neve nuk binde sy fjalë për gjëra të tjera, binde që shkonin. Pse si nxjerr dhe tani këto ai të shkuarit? Këto komunikimet me Sonilën. Tani do të nxjerrë. Po pse pse nuk nxjerr telefonin ai? Pse nuk nxjerr telefonin e çupës ai dhe pasandaj ti unë jam i terin. Ti nxjerri ai të tëra telefonin edhe pasandaj le të ri s'ka punë, s'ka punë atë. Komunikimet, mesazhet, me se. Ka folur me çupën, ka shkuar, ka komunikuar, do të drejtë kush e ka vrarë. Atë dua dhe una. Ti nxjerrin të vërtetat e ti. Se fshihet ai sa në Itali, ikën në Islandë dhe vjen i drejtë dynjas vërtet. Pse? Atë dua unë të drejtën. Për çfarë? Sepse ai ka frikë se po persekutohet, po përndiqet. Po s'ka frikë, pse të ketë frikë? Mos ketë frikë. Unë s'kam punë me atë. Por ai thotë se s'e kam bërë. As njerëzit e mi nuk kanë punë me atë. Unë jam vetëm te drejtësia. Dua punë vetëm me drejtësinë e vajzës. Dua kush vuri dorë mbi vajzë. Ai do mbaj përgjegjësitë e tij, ça budalliqesh ka bërë? Që ma ka shkuar çupën?
që është marrë me droge, me çesh marrë, do mbaj përgjegjësitë e tij për ato. Pa i thotë bëni me dëshirë, më. Jo. Tani që e futi çupën në dëshirë, sepse na pëlqen dhe leku i thjesht. Tani që futi çupën në dhjetë, ai tani mund të thotë gjithçka i vi. Tani mund ta lozi filmin si të doj, po. Jo, nuk e bën. Të zgjidh telefonin, e dali vetë të tjerat. Cila është e vërteta e telefonit? Ku është duk dhe kush e mori? Dhe këtu do nxjerrim edhe një herë pjesën e hartës më vonë. Cila përse është marrë pikërisht telefoni ku Sonila kishte të gjithë bisedat e saj? Çfarë u gjet nga policia gjatë kontrollit në banesë? Pasi Kreshniku pretendon se kanë humbur 17.000 euro të punës së Sonilës. Ti gjej Kreshniku? Dhe edhe kjo është një pikë tjetër interesante për të diskutuar. Përse biseda e Kreshnikut 4 ditë para ngjarjes me shokët apo kundërshtarët e tij, sepse edhe shok dhe kundërshtari kishte njëkohësisht paktën si na ka rrëfyer në Torino, përse biseda e Kreshnikut me ta, se Sonilën mund ta gjente ndonjë ditë të varë në banjo, rezultoi e vërtet. Pra siç ai pretendon se ju ka deklaruar palës tjetër dhe shok dhe kundërshtar, se Sonilën me Sonilën për shkakun atyre, po zihej kaq shumë sa mund ta gjente ndonjë ditë të varë në banjo, rezultoi e vërtet sepse ai ka deklaruar se ka gjetur të varur vajzën në tualet. Çfarë nuk kanë rrëfyer tjetër rreth ditëve të fundit persona që e kanë takuar dhe kanë qenë kontakte të afërta të Sonilës. Janë është shumë e rëndësishme edhe pika tjetër. Çfarë nuk është rrëfyer tjetër nga persona që kanë qenë kontaktet e fundit të Sonilës që mund të na ndihmojnë në zbardhjen e të vërtetës? Çfarë nuk na keni rrëfyer ju, dashnorë dhe sose tjetër, rreth ditëve të fundit të Sonilës që ju mund ta mbani mend dhe që mund t'i shërbejë kësaj historie? Unë s'kam folur me çupën, kjo fliste gjithmonë. Unë rallë flisja. Unë kam folur me çupën, gjithmonë e qeshur, asnjëherë e mërzitur. Unë nuk e mendoja kurrë gjallë në botë. Sose është telefonata jote është një nga më të rëndësishme. Gjallë në botë unë nuk e mendoja që Kreshnik Cani mua çupën më kishte shfryzuar të më nxirr telefonin. Kur? S'kishte dashi dyshim asnjëherë. Se u kisha nuk e mendoja një gjë të tillë dhe përdesa ju besova prindërve të atia dhe kam dhe në vajzën. Na jo nuk kam patur asë djelë zira, edhe ashtë mendimet të ndryshme. Qëfar ke apeli keni sot për Kreshnikun, me që është në Shqipëri? A i dojë ndjek të emision se a i është i vëmëndshëm në gjithë shkatë mundshëm? Le ta ndjekin dhe emisionin, kur unë ishë kruaj, kur e të majnë telefon, më nëzjerin djali, më thotë kam ardhë në Shqipëri. Ska pëse të më fshijet. Zjarin djali të më nëzjerin telefon, edhe unë kam të drejtën si gjyshe, edhe dashnori si gjysh, se kemi gjakun e qupës. Unë i kërkoj Kreshnikut që po tjetë i drejtë, në qopë se nuk ka vendorë mbi qupën, të vitë i api logari ato që i takojnë atje. Qëfar i takojnë? Duke filluar gjinga celulari, të nxjerrë celularin, kush ka vendorë mbi qupën? Kush e ka kërcënuar? Po, qupën që më kanë nxjerrë në rrugë, t'i api logari, edhe budalikit e tia të tjera të therat me radhë. Mos të shikoj këto budalikit. Jo është një nga pikat e forta për cilën unë mbronë të përpara të shkosës. Mos të shikoj ato, po të japi logari për veprimet që ka berë. Unë do të bëj një thirrje Kreshnik, që bashkohesh me ne për të zbardhur vërtetën e bashortes tënde, Sonilës. Të zbardhin të gjitha pikpyetjet. Ne nuk kemi qëllim të akuzojmë ty. Ne kemi si qëllim të shtyrë veçanërisht nga prindrit dhe nga dhimbja e tyre, të zbardhin të vërteta, cila do qoftë e vërteta e Sonilës. Të zbardhet e vërteta se çfar ka ndodhur në të vërtet me Sonilën. Është vetvrarë, nëse po për cilën arsye. E kam vrarë, nëse po kush dhe për cilën arsye. Nëse është vrarë nga dikush tjetër, njëri i afërt, nëse po, për cilën arsye. Dhe për shumë pikpyetje të tjera. Unë të ftoj publikisht me që je në Shqipëri, të vish dhe të përballesh. Ikja nga e vërteta dhe ikja nga realiteti nuk na ndihmon dhe nuk ndihmon as ty, nuk ndihmon as tekun dhe nuk ndihmon as prindrit e Sonilës. Cila do qoftë e vërteta e Sonilës, hajde ta zbardhim së bashku. Dhe unë t'ja fjallën, se në rast se ti
nuk ke lidhje me vrasjen e Sonilës, do jem unë që do të ndalë për krah për këtë akuzë, për akuzat e tjera që ti kanë bërë familja për trafikim të të rriturve dhe shfrytëzim prostitucioni, është një gjë për cilën do duhet ta mbash ti përgjegjësinë dhe ta provosh e ke bërë apo s'e ke bërë, se vajza ka dalë në rrugë. E qënë bashortja jote dhe si që ke deklaruar, e bëni me dëshirë. Kjo duhet provuar e gjitha kjo. Unë të ftoj nëse ti dëshiron javën e ardhshme të jesh në studio, në masa sigurie të garantuara dhe t'japësh detajet të tjera të vlefshme. Ti tregosh familjes, ti tregosh sosës dhe dashnorit, jashtë kamerave, ta garantoj këtë, të vërtetën e telefonit, ti tregosh të vërtetën rreth marrëdhënieve që ti ke padur me Sonilën. Unë shpresoj që javën tjetër do kemi dhe zhvillime të tjera, do kemi të dhëna të tjera interesante rreth kësaj historie. Sosë dashnor, shpresoj të mbetemi në kontakt dhe javën e ardhshme. Shikues të emisionit Uniko, para se të sa ta mbyll, do doja ta rikthia dhe një herë pjesën e mos përputhjes, hartën e telefonit. Kur është telefonuar ambulanca dhe kur është fikur telefoni. Pra, jemi të gjitha në një telefonat. Këtu është telefonata që ka bërë nga telefoni Sonilës Kreshniku me në grup me të afërmit. Ka bërë Kreshniku me të afërmit e ti që i ka në Greqi dhe në Angli. Pra, atë këtu ka një mos përputhje. Duhet jetë ora në Greqi është 5:51, në Torino duhet ishte 4:51. Këtu jemi në Angli, telefonata tjetër, ku ora është 15:52, në Torino duhet ishte 16:52 minuta. Në 16:53 minuta, a i ka telefonuar ambulancën. Dhe në 16:56 minuta, si që e konfirmuam sose, po, telefoni i Sonilës është fikur. Pra, vetëm 2 minuta e gjysëm, pasi është telefonuar ambulanca. Telefonata ka zgjatur 42 sekonda telefonata e parë. Dhe telefonata e dytë është 1 minutë e 6 sekonda. Pra kjo është ajo që ne na ngriti dyshime se kush mund ta kishte zhdukur telefonin dhe kush mund ta kishte vjedhur telefonin për 2 minuta dashnor. Përveç atia, asnjë tjetër. Unë nuk jam këtu për të akuzuar, thjesht jam për të pasqyruar provat dhe të dhënat. Deduksionet mund t'i bëni gjithë secili për jush. Shikues të emisionit Uniko, unë ju falenderoj që na ndoqët dhe këtë të hënë. Bashkë do shihemi të hënën e ardhshme në të njëjtën orë në televizionin Klan Plus. Natën e mirë dhe faleminderit që na ndoqët.